Është momenti i gatimit, këndi në të cilin pozicionohen gjitha anvisat përpara ekranit të News 24 dhe mësojnë dy receta si gjithmonë nga zonja Vjollca. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje për gjithë ju që na ndiqni. Mendova sot të sjellim patlëxhanët janë të freskët akoma në treg. Thash të sjell të kombinoj mishin që kemi marrë tek KMY-ja me patlëxhan dhe me qiqra. Zakonisht në shtëpi dhe kur e gatuajmë kombinojmë ndoshta me një patate, me domate, me përbërës të tjerë. Unë sot do ta sjell ndryshe. Do ta sjell pa domate, siç shikoni, përbërësit janë 500 gram mish, këtu koncentrat knorr, kam shkrirë një bustin në 200 ml ujë. Kam 2 ose 3 patëllxhan, varë do ta shohim gjatë rrugës sa na nevojitet, ngjysëm limoni në fund fare bashkë me majdanozin, kam krip piper të zi patjetër, 3 qep të vogla, nuk do t'i grim i më të shumë, kemi një kuti me qiqra dhe një luk ginger, kemi pak një gjysëm luge shafran, kemi pak fare kanel, këto janë vetëm për të dhënë një erë të veçantë që do t'japin përveç se erës dhe shije, dhe pak kimion, siç zakonisht kumin që ne kemi përgatitur. Një gjellë me një ngjyrë disi si gjellë e bardhë, që e bardhë, po, e bardhë, por shumë e shijshme. Do ta provojmë deri në fund, jam shumë e sigurt se ti zonja Vjollca i provon një herë. Të gjitha i kam recetat. Po patjetër. Patjetër, patjetër dhe kemi edhe katër lug gjellë, gjelle vaj ulliri. Tani mishin, siç e shikoni, është ul. E pat ju atje kur unë e bleva, do ta presim jo në kupik të vegjël, po pak më të mëdhenj. E kemi lar, thar mishin, e presim në drejtim të kundërt të fijeve të tij dhe të gjithë e dim që nuk është e këshillueshme që ne të përdorim mish të kuq për ditë, por atëherë kur do ta përdorim, mund ta përdorim në mënyrë sa më të shëndetshme, duke i dhënë ingrediente të tjerë që dhe nëse marrim një çik kolesterol mish pat ul, atëherë qiqrat bëjnë atë që ne e stabilizojnë ose e në vërtetë është ulin. Po. Tani do të hedhim në tigan. Të lutem niki vetëm këtë. Për të realizuar këtë recetë duan 45 minuta. Në pjesën e parë do të kombinoj mishin me qepën me erëzat dhe me lëngun e koncentratit knorr që unë e kam përgatitur, gati. Pa. Do t'i kombinojmë të gjitha në tigan dhe më pas do t'a lëmë që të gatuhet për 30 minuta nga momenti që do të fillojmë. Në 30 minutëshin e fundit do të bëjmë atë që do t'i japim shijen gjellës duke i shtuar patëllxhanët dhe qiqrat në këtë pjesë. Do t'i lëmë 15 minuta, patëllxhanët gatuhen së bashku me qiqrat dhe mishin, mishi tashmë është zjerë për 30 minuta, dhe në fund fare, para se ta servirim, do t'i hedhim pak lëngë limoni, gjysëm limoni, gjysëm lëngun e gjysëm limoni, dhe majdanozin e freskët. Majdanozin asnjëherë nuk duhet ta lëmë që të gatuhet shumë që të zjej, se nëse do të na bënte mirë, atëherë bën efekt të kundërt. Po, edhe i largohen vlerat. Po. Sepse ajo që është dy pak fletë do përdorim. Atëherë vendosim mishin. Pra është një gjellë që nuk nis me një kokër qep që ne grimë kështu, po ka tre kokra qep. Ka një numër më të madh. Qepën tani. Sa të tjera nuk ka. Qepën do ta grim në rraf. Në rraf, të dukshme pra. Ja, kështu. Jo, jo të grirë kështu. Pa ka shumë si për sallatë. Për sallatë ndoshta japim edhe një formë tjetër, po ashtu pak a shumë si për sallatë. Ja, kjo është qepa. Do zgjedhim qep të vogla. Pra me të filluar, po mishin do ta lëmë shumë të skuqet apo sa të ndryshojë atë faqe? Jo, sa të ndryshojë ngjyrë. Sa gjithmonë. Të iki, nuk do ta lëmë, nuk do të japim në ngjyrë të fortë. Ky lloj gatimi bëhet akoma dhe më i mirë nëse ne do të kishim një kemi ne po është puna që na duhet shumë kohë, ta vendosim në një tigan balte. Tav, po, si jo tigan. Po prisja që ta thoje dhe më vajti ndërmend, me që se nise në një zakonisht në en të baltit, e vonojnë, le temi paka shumë gatimin, po e bëjnë shumë të shishëm, në fakt. Po, ta vash avash zjejnë apo skuqen. Mishi sa të ndryshoj pak ngjyrën, ne do të hedhim qepën dhe ta lëmë që të gatuhet pak qepa, duke hedhur dhe
përbërësit e tjerë. Me qënë se e nisëm gatimin dhe avash-avash produktet që kemi mbi tryezë do të largohen, sepse do të shfrytëzohen në tiganin që kemi ndosur mbi sopë, unë doja t'i lexoja përbërësit e anvisave në mënyrë që ta kenë parasysh dhe numrin e telefonit që ne nxjerrim në ekran, mos e shfrytëzojmë pikërisht për përbërësit e menus, por ta shfrytëzojmë për të telefonuar dhe për të marrë pjesë në gatimin ton të premteve që i ftojmë të jenë bashkë me ne. Mish me patulxhan dhe me qiqra është receta e parë për ditën e sotme, për cilën zonja Vjosa ka përdorur këto përbërës. 500 gram mish viçi, 2 patulxhan, 250 gram qiqra, 3 qep të vogla, 4 lugë gjelle vaj ulliri altis, 1 lugë gjelle ginger, gjysmë lugë gjelle shafran, kimion, gjysmë lugë gjelleve kjo, një gotë lëngë mishi, lëngu i gjysmës limonit, 2 lugë gjelle majdanos, krip, piper i zi dhe kanel. Pa. Kam përbërësit. Shikni dhe në ekran numrin e telefonit, mund të telefononi që në këto momente dhe automatikisht na telefononi për të bërë pjesë e kuzhinës tonë, e programit tonë të gatimit. Në këtë hapsirë ne presim të gjitha anvisat që duan këtë art më vete, siç është arti i të gatuarit për familjet e tyre, për ta afërmit, pse jo, dhe për publikun që ne e ndihmojmë me këto ide. Tani si do të procedojmë për patëllxhanët. Edhe patëllxhanët do t'i presim në rraf, jo shumë të hollë. Ja. Kaç? Por do t'i vendosim në një enë. Që t'i largojmë paksa. Po. Ata i stirën të nxjerrin dhe lëngun e tepërt. Tani kjo në fund zonja vetë do të dalë e lëngshme si gjella apo pak? Pak, jo shumë. Që mund të servirët në një pjatë jo të thellë. Po, ashtu është, vërtet. I vendosim në një tas, duke i hedhur pak krip në çdo resht. Po, jo krip, më tepër se ç'duhet, për arsye se dhe lëngu i koncentratit ka kripën e vetë, po. Madje ne zakonisht përdorim një koncentrat knor edhe na vlen edhe për kripën dhe për shijen që i jep, edhe për shkak të shumë llojshmërisë që ka viçi, pule, në varësi të gatimeve ne arrim të shfrytëzojmë. Kështu që knorin e kemi gjithmonë në dollapin ton. Tani zonja Vjosa, derisa ato të largojnë atë pjesën e thirrjes, a bëjmë një shkëputje për të falendëruar, bëjmë një falënderim të përgjithshëm të gjithë bashkëpunëtorëve tan? Apo do kemi diçka për të thënë? Po, jo, vazhdo, s'ka problem. Vazhdojmë. Shumë shkurt, një hapësirë publicitare, vazhdojmë me recetën pas pak. Ja ku jemi. Ne deri tani nuk e kemi kombinuar ndonjëherë patullxhanin me qiqra, por na e sill zonja Vjosa në këtë version të një gjelle me mish dhe sigurisht ka përqen shumë e shishme. Atëherë i kemi prerë, i kam vendosur një tas për t'i rënduar, edhe shikoj që në moment e shikojmë që patëllxhani ka filluar të nxjerrë ujë, do t'i lëmë kështu 10 minuta. Dhe më pas çfarë do t'i bëjmë? Do t'i kalojmë në letër, kuzhine për t'i hequr, kujdesem mos më digjet këtu, për t'i hequr lagështirën e tepërt. Tani këtu mishi është gati, qepa gjithashtu, do të hedhim erzat. Po, me radhë gjitha. Pra, fillojmë me gingerin. Po, e kushtoj. Një lugë gjelle, ginger, po patjetër. Gjithmonë i kemi në konsiderat përbërësit që gatuajmë, që pak a shumë të jetë një përbërës që të luaj atë rolin për të luftuar virozat e problemet që mund të japë istina. Sigurisht paraprim virozave. Tani hedhim një të dytën luk kumin, hedhim shafran, në një gjysë luke kafeje, dhe tani do të hedhim dhe kanel. Jo shumë, ja, mjafto. Thjesht stabilizon gjithë bashkimin. Më pak se një gjysmë luke. Po, të gjithë këto aromë, shiko, të gjithë këto erza harmonizohen dhe japin pothuaj se një aromë të vetme që, edhe pse dallohen që është përdorur fjala vjen, shumë pak kanel dhe jo vetëm aromë, po japin dhe një shije të veçantë. Edhe mishit, ky është një proces që dhe gatuhet dhe marinohet. Tani ka filluar, ë? Kanë kaluar një 10 minutë që i duhet mishit gjithsej 25 minuta këtu që të zjejë. Tani nuk do të bëjmë gjë tjetër, veç se do të hedhim koncentratin. Një kemi përdorur, një koncentrat apo jo? Po, një koncentrat, po unë kam shkrirë jo në 500 ml, siç
Siç është rregulli, zakonisht një koncentrat më shumë se 500 gram. Unë këtu duke llogaritur patëllxhanët, qiqrat, mishin, domethën për 500 gram fjala vjen ushqim, mas të përgjithshme, është ose lëng mililitra, duhet një bustim koncentrat knor. Qoft kjo pule, qoft ky mishi. Atëherë e trazojmë pak dhe menjëherë tani do t'i vendosim kapakun jo në temperaturë shumë të lartë, sepse këtu kemi 200 ml lëng, atëherë për 45 minuta këto 200 ml, këto e nxinë tenxheren nëse ne do të flasim kështu. Po. Por do të ulim temperaturën, do t'i vendosim kapakun dhe her pas here e shohim duke par ka këtu lëng, pjesë aq sa të mos të digjet, se sigurisht nuk do t'i ka që lëngshme gatimi. Edhe patëllxhanëve po ja nxjerrim ujin, të kalojnë edhe një 5 minuta të tjera dhe do t'i fillojmë t'i thajmë. Në fund fare, do t'i hedhim në tenxhere, sapo të... Në fund fare do të hedhim pra, pasi të kalojnë 30 minuta, thash kanë kaluar 10-15, 30 minuta do të hedhim këto dy përbërës në të njëjtën kohë, dhe në fund fare do ta shohim kur të hedhim. Dhe këtë mas, ka krip apo s'ka krip? Do ta rregullojmë përsëri me krip dhe piper të zi sipas shijes. Kemi dhe gjysmën e limonit. Pra, këto janë përbërësit që do t'i bashkojmë. Që janë në fund fare, ëh? Pa ato përbërës të tjerë apo janë të recetës së dytë? Këto janë të recetës së dytë. Ambisat nëse kanë pak gjiz në shtëpi ose krem djathi, me gjiz pa krip nuk ka problem. E kombinoj me djath kaçkavall, jo pice, djath kaçkavall e grimë merende, pak majdanos që na duhen vetëm gjethet, një karotë ose dy karota, varet nga masia e karotave, do t'i grini shumë imët si kadaif, po. Si kadaif fix, po, ashtë të holë. Dhe pak susam, për sëri e kam kaluar, sa i kam dhënë pak në gjyrë, nëse keni nga ato fejtate e proshutave që unë e marrë të këmëjuja kështu të paprerë, por edhe nëse ju do ta keni kështu të prerë për tokës të që bëni fëmijëve, po, do ta prisni në copëza shumë të vogla dhe do t'i bashkojmë dhe do bëjmë si antipast, si sallatë, quheni si të doni, por që do t'i japim një formë si të qofteve dhe më pas do t'i kalojmë këto sfera duke i lyer disa me susam, disa me majdanos dhe disa me karot. Interesante. Interesante, po dhe shumë e shishme kur ta provosh. Sot tani kur ti lyem do kalojnë në skuqe, në pjekje apo thjesht vetëm lyem. Absolutisht asgjë tjetër dhe proshuta prandaj duhet e pjekur. Se nuk do të kaloj asgjë në skuqe. Nuk e di, do ta provojmë. Do ta provojmë dhe këtë recetë të dytë sepse është vërtet e veçantë dhe nuk e kemi sjellë ndonjëherë, për shkakun kombinime që ne kemi bërë qofte të lyra, po i kemi bërë me peshk dhe me patate. Lloj-lloj qofte. Po dhe i kemi lyrë me majdanos dhe pastaj me sheg. Po, po, po. Që të kam pëlqyer shumë dhe ato. Po, është një retill recetë. Ma ditë, të nëjë bësh dhe njërë, mirë do ishte atë recetë. Do të ati ndimoja dhe njërë anvisat me përbërë, sepse do të ndryshojmë tabelën vetëm pas shkëputjes. Do të ajë që ti përmëndja dhe njërë të recetës së parë në menu në to, dhe më pas mos haroni që kur të rikëthehemi, do të keni në tabelë përbërësit e recetës së dytë, këshu që edhe një herë mish me patëllxhan dhe qiqra, 500 gram mish viçi, 2 patëllxhan, 250 gram qiqra, 3 qep të vogla, 4 lugjele vajulliri, 1 lugjele ginger, gjysmë lugjele shafran, gjysmë lugjele po kumin, 1 gotë lëng mishi, gjysma e lëngut të një limoni, 2 lugjele majdanos, krip, piper i zi dhe kanel. Përveç se leximit tin, juve i keni parë shpeshherë të shfaqur nga regjia edhe në ekran, menun, kështu që i keni shënuar, besoj se është e mjaftueshme ky shpjegim për recetën e parë, ua kemi bërë anvisave më së të qartë. Është momenti? Ti bëj të qartë edhe këtë pjesë anvisave që shikoni patëllxhani se sa lëng ka nxjerrë, shi? Komplet letra ulag. Po, kjo është pjesa e idhur që ne e largojmë. Po, e largojmë dhe edhe madje edhe kishte errësuar pak patëllxhanin. Një nga një të marim të gjitha kështu. E shikon? Ja, është errësuar. Vazhdojmë përsëri me letër. Ja. Ja, shikon? Sigurisht kështu e bën më të shijshëm. Edhe pjesa po patjetër ikën edhe kripa e tepërt dhe kështu do t'i kaloj të gjitha fetat e patëllxhanit, ndërkohë që ndoshta nuk do të jemi së bashku,
do t'i kaloj, do t'i me tampon jak shumë later. Po, dhe më pas, edhe më pas do t'i hedh. Do rikthehemi besoj kur t'i hedhësh. Po, patjetër. Sepse i duhesh e kohë mishit për t'u zier. Ne do të shkëputemi për momentin sepse janë lajmet në News 24 që do vinë të përcjella nga kolegja Ola Bruko, më njëherë pas publicitetit do të takohemi në pjesën e dytë të këndit të gatimit. Mirë se erdhët, mirë se erdhët sërish në programin ton, në pjesën e dytë të këndit të gatimit, ju kujtojmë se në këtë pjesë do të vazhdojmë me recetën e parë, po sigurisht do të nisim edhe recetën e dytë për bërësit e cilës ne i prezentuam, por gjatë kësaj hapësire do të mundohemi t'i lexojmë dhe t'ua rikujtojmë anvisave. Zonja Vjollca, në çfarë fazë jemi me mishin me patulxhan, me qiqëran, ja, si kombinim? Ja, shiko sa lëng, pjesë të lëngë shumë mund të ketë gatimi, ja? Qepa po thuaj se u tret fare, nuk duket fare, po. Dhe tani vendosëm edhe patëllxanët, ja. Dhe i lëm këshu në temperatur të ullët. Do të hedhim dhe qiqrat. Po. I them anvisave që gjatë kohës që ne nuk ishim bashk, po. Thamë që do ta kontrollojmë për arsye se një gotë shteron shumë shpejt. Dhe nëse unë kam hedhur, e kam ullur temperaturën. Për arsye se e përthith mishi, e qepa gjithashtu, basi ato lëngun e tyre, ujnë e tyre e avulluan. Dhe unë i kam hedhur gjithsej plus dhe 2 filxhana kafeje. Nëse ju e doni më të lëngshme mund të hidhni, po lezeti këtij lloji gatimi dhe të gjithë e dim që aty ku kemi patulxhan, nuk duhet diçka shumë e lëngshme. Po. Se nuk jemi duke bërë sup. Po. Ja, ne, kemi filluar të qëndrojmë smiri në familjen e legumeve, duke përdorur përbërësit që përfshihen në këtë familje, dhe pse dim që na bëjnë mirë për shëndetin edhe... Po, her pas herë, thjerëzat, fasulet, qiqrat, i kemi prezent. Tani, do t'i lëmë këshu 15 minuta. Është kohë që duhet për patëllxhanin të të gatuhet, për arsye se qiqrat, të them të drejtën, nuk i kam zjerë, po i kam blerë të gatshme. Janë të zjera, po, janë gati, mjafton dhe na ndihmojnë. Kaq, i vendosim kapakun, gjithmonë luaj me temperaturën, vazhdova dhe ula, edhe pse kisha temperaturën mesatare, e ula se patulxhani në zjerje është pak delikat. Pa, këto dy përbërës kanë mbetur? Po, kanë mbetur vetëm këto dy përbërës që ne në fund fare, mbas 15 minutash, do të hedhim lëngun e limonit, gjysëm lëng limoni, kush dëshiron mund t'i hedhi vetë më tepër, dhe gjethe majdanozi të brira gjithsej 2 lugë gjellë. Okay. Tani, e shohim dhe njëherë, e lëmë. Vazhdojmë të kemi kohë. Tani, lidhemi tek pjesa tjetër. Tham që do të bëjmë nda që quen një salat, për arsye se ka karota, ka majdanos, ka susam për sëri. Nda që quen një antipas, të vërje në emrin si të doni, nda që dhe qofte, qofte me gjiz, me proshut dhe me këto përbërës që shikoni ju këtu. Atëhere, unë, si që shikoni, i kam prerë në kubik jo 0,5 mm, po akoma dhe më të vegjër, po 200 gram, 200 gram proshut. Proshut, po. I vendosim në një tasë. Kam grirë dhe gjethet e majdanozit, që më duhen për t'i kaluar më pas, për bërësit që do t'hedhë në tasë. Proshuta ka kryp vetë, nuk është nevoja që ne t'i hedhim kryp dhe të bëjmë një gatim të krypur më tepër se çdo. Tani këtu, do të hedhim djathë kaçkava. Pasi odhëm proshutën. Po. E the vetë mirë që mund t'jetë salat, si kundre kemi shënuar menu, qofte, por në një masë mbushje, për shumbull, me në një gjë tjetër, me në një perim që mund t'a shfrytëzojnë anvisat. Mund të shfrytëzohet kjo që? Të mbush perime me këta? Jo, në një, nuk e di, loj antipaste, se di, po më shkon në mënd me qënëse... Pra, kjo është antipaste. Po pra, po këtë mbushje mund të ta përdorim për diçka tjetër? Jo. S'mund të përdoret. Nuk e di, unë deri tani jo. Se ke provuar ndonjëherë me përdorje? Keti ndonjë ide? Se di, meqense këto mbushje zakonisht të antipastat kanë disa herë përdorim, janë disa përdorimshe, si të thuash, mund të shfrytëzohen në mënyra të ndryshme. Ne thamë, shfrytëzohen sallat, shfrytëzohen qofte, shfrytëzohet kështu siç është vetë, pa i dhënë një emër të caktuar, megjithatë, shija është e njëjtë apo jo? E njëjtë. E kam fjallin që anvisave mund t'ju lindin ide të caktuara. Si kemi thonë që bëra këtë, po ishtova dhe një element tjetër dhe më do një diçka e shishme. Tani edhe në një ditë veçantë edhe ndoshtë ndodhë kjo, po
Sot jam e fokusuar pikrisht e kjo recet, dhe nuk luaj, duat përqëndrojmë dhe ambisat të mbajnë mend këtë recet, se duke folur unë për ndonjë recet tjetër, jo, recet tjetër, ish përqëndroj dhe... Jo, neve na ka ndodhur që shumë ambisa kanë ardhur këtu e thotë kam bërë atë gjellën që ke bërë ti zonja Vjollca dhe pastaj e shfrytëzova me ndonjë gjë tjetër, po sa e mirë që më doli. Ajo është ide e tyre. E di këtë gjë po. Tani mund të më ndihmosh ta provosh çfarë? Mund të ndihmoj, po më mirë se që duhet ta dish ti, s'ta them do tamam, jo atë po e provoj se e di që më pëlqen. Jo, unë nuk do të jetë krip fare. Për shijet e mia. Por me që dua që ju të mbeteni të kënaqur. Gjati. E pra. Ndjek gjati. Unë prandaj thash, nuk e e ke shumë mirë me i hedhim pak fare piper të zi dhe piper i zi është alternativ. Dikush e pëlqen, dikush se pëlqen. Dhe kjo është masa, mund t'i hedhim dhe një lug fare. Gjiz. Unë këtu kisha më shumë se 200 gram. Mund t'i hedhim 250 gram gjiz, ja. Ai 50 gram që këtu që kisha unë më shumë, peproj. Niki të lutem një sy nga gjella, sepse ndoshta edhe mund t'i hedhë pak fare uja. Shife, si të duhet. Ndoshta pak fare uj të nëzit që të... Shumë pak. Mos në largohet, mos thajt shumë. Ja. Shiko, asë një filxhan kafeje, jo. Të nëzit gjithmonë. Ja. Vendosë të kapaku. Vetëm sa të zbutem patulxhanët. Tani, këtë mas që përgatitëm, e trazoj mirë, du t'i bëjmë në sfera, me madhësi si pas dëshirës uaj, po jo shumë të mdhaja, nuk do duke i hishëm. Mos konsumoni një, konsumoni dy, dhe... Dhe do ndodhë ajo që na the, që do t'i kalojmë në këto tre tasat. Fillojmë në Susanë. Marim një pjatë që ti vendosim? Pa, kam unë pjatën këtu gati. E me, eqim farët. I vendosim këtu në mes. Fillojmë me Susamin. Ja. Dhe i japim ngjyrat që duam, pasta njerë portokalli, njerë ngjyrën e susamit, njerë këtë majdanozin që kemi prerë hollë. Po. Apo do t'i hajë dhe shësi, për si është të dhe, t'i ngjyrim këtu. Jo, do t'i luaj këtu. Ja. Këtu më pas zhidhen si pas shijes që ka gjithë e cili. Po. Interesante për një rast kjo, zonja Vjollca, si shumë dekorative për nëmbushu një pjatë me këshu ngjyra. Qofte i lënë pa... Ta një këtë brumi, mirë do t'ishtë që të rinjë të një qikë, të ngjeshen. Të qetësoheshe. Sepse po, proshuta e pjekur, vjen pak si... Lëshona të lëngun e mishit vetë, dhe ngjitet me gjizën, ja. Oke. Ja. Shumë e bukur. Veçanërisht dekorative, veçanërisht e shishme dhe ide e re kjo në guzhin. Ta afrojmë pak më në qëndër. Dhe llogaritë e gjithë pjata që do mbushet me këto ngjyra. A thua çfarë duken këshu në ekran? Çfarë janë këto që po bën zonja Vjollca, mund thot dikush që hap tani ekranin? Një antipas, ndërkohë që do ta servirim bashkë me recetën tjetër. Po. Në rregull. Teksa ne vazhdojmë me këto topthat e vegjël për të mbushur pjatën, do doja që të ndiqnim një material dhe që vjen në kuadër të thirrjeve të vazhdueshme të personave që pinë duhan. Merret një sasi e konsiderueshme nikotinës përmes duhanit, një armik i shëndetit ton, sidomos i femrave që janë rritur në mas tashmë konsumueset e duhanit. Kudo e shohim të përdoret. Megjithatë, ka një lloj shpresë për të kuptuar se si mund të nxjerrim tashmë nikotinën që e marrim përmes konsumimit të duhanit. Janë disa ushqime dhe ne sigurisht i referohemi guzhinës, ushqimeve që vijnë, në mënyrë që të na ndihmojë se si mund të largojmë në një mënyrë të caktuar nikotinën që kemi marrë përmes konsumimit të vazhdueshëm të duhanit. Do të ndjekim një listë me ushqime që mund ta realizojnë këtë gjë, materialin.
Nikotina nga pirja e duhanit është e vështirë për t'u lënë. Ajo është një nga kimikatet më problematik të njohura për njerëzit në të gjithë botën që konsumojnë cigare për shekuj me radhë. Nikotina është një stimulues që bllokon qelizat nervore dhe muskujt, çka nuk i lejon ata të kryejnë funksionin e duhur. Bima e duhanit prodhon nikotinë që mund të shpeshtojë rrahjet e zemrës, presionin e gjakut duke rritur rrezikun e një ataku kardiak. Edhe pse nga shkenca është provuar rreziku që sjell pirja e duhanit prej dëmit që sjell nikotina, njerëzit ende zgjedhin ta konsumojnë atë. Pavarësisht cilësisë së duhanit, çdo lloj përmban brenda nikotinën e dëmshme. Nëse pini duhan, është e mundur të nxirrni jashtë trupit tuaj një sasi nikotine duke ngrënë ushqime të caktuara. Brokoli. Brokoli përmban nivele të larta të vitaminës B5 dhe C. Vitamina B është përgjegjëse për rregullimin e shumë proceseve të rëndësishme në trupin tuaj. Vitamina C mban mushkërit tuaj të mbrojtura nga toksina. Portokalli. Portokallet janë frut i fuqishëm. Vitamina C në përmbajtje të tij redukton stresin dhe ankthin e shkaktuar nga dëshira për të marrë nikotinë. Spinaqi. Spinaqi përmban acide folik A apo vitamin B9, që janë të njohura për të hequr nikotinën nga trupi. Nikotina mund të ndërpresë modelet normale të gjumit. Acidet folike janë gjithashtu thelpsore, sidomos për të luftuar simptomat e varësisë ndaj nikotinës, pasi ata luajnë një rol etik në mirëqenien mendore dhe emocionale. Ginger. Ginger mund të ndihmojë të hiqni qafe shumë prej simptomave të padëshiruara të shkaktuara nga pirja e duhanit dhe nikotinës. Boronica kuqe. Nikotina ngre nivelet e sheqerit tuaj në gjak, ashtu sikurse boronica e kuqe. Kështu që kjo e fundit mund të ndalojë dëshirat ndaj duhanit, arritimisht për të marrë nikotinë. Limoni. Limoni është një armë fuqishme zgjedhur për luftimin e nikotinës. Vitamina C do të shpejtojë luftën ndaj simptomave të padëshiruara të nikotinës nga pirja e duhanit. Vitaminat A, C dhe K në përmbajtje të karotës, veçanërisht të lëngu, forcon trupin tuaj për një mbrojtje natyrore. Shega. Pirja e duhanit shkakton rrahje të forta të zemrës, shton presionin e gjakut dhe zvoglon nivelin e oksigjenit në gjak. Duhet luftojmë këto simptoma duke konsumuar sheg për të përmirësuar qarkullimin e gjakut, gjithashtu ndihmon trupin tuaj të prodhojë më shumë qeliza të kuqe të gjakut. E rëndësishme është që të mos konsumohet, se pastaj kur vjen fjala që a ushqimet mund të na ndihmojnë apo jo për të larguar nikotinën që kemi marrë, nuk e dim se sa mund të ndikojë kjo dhe sa nikotinë mund të ketë trupi nga konsumimi i duhanit. Megjithatë, ne po vazhdojmë të sjellim ushqime shumë të shishme që mund t'i konsumoni dhe mund t'i realizoni shumë lehtë në familjet tuaja. Një prej tyre janë këto topullat e vegjël që janë përveç se të bukur dhe shumë të shishëm. Edhe unë angazhova pak sa në realizimin e tyre. Jo, angazhova goxha. Jemi tek receta e parë tani me pamje të shojë. I them janë disave, gjatëkohë si nuk ishim bashkë, Niki kishe një ide shumë të mirë. Më tha mua, zonja Vjollca, nëse ne patëllxhanët ka i kalojmë në zgarë, se ato involtini të mbushur, po, thash po, Niki, sa më theti, unë përfiturova specët. Jo, ideja është që, për s'ke dhe informacionin e dur në kuzhinë, mund të... Niki, shumë e drejte dhe kungujt, mund t'i mbushim, basi i kemi kaluar në zgarë, po me atë, por dhe patëllxhanët, po, nga që kam gatuar dhe kam bërë shumë, a që mbushje në ke bërë me patëllxhanët, sa... Më ratë truri në gjumë, kështu që... Ke shumë të drejtë, mund të gatuhem. Po, tani, ne do të vazhdojmë me servirje ndoshta të recetës së parë? Tani, receta e parë është ka përfunduar, mund t'ja hedhim majdanozin këtu, unë do preferoja t'ja hidhja të freskët, por për ndonjërën që, ja, nuk duhet të zjej majdanozi shumë, sa me freskët të konsumohet, aq më mirë është, dhe receta ka përfunduar në kohë. Në rregull, jemi në fiks në momentin e duhur, për t'i servirë, këtu për e lë njërën. Bëjmë gati të rrezën dhe servirim. Ndërkohë, derisa zonja Vjollca të servirë pjatën, unë po i lexoj edhe njëherë për bërësit e sallatës me susam, të paktën e kështu arritëm ta titullonim, por ju mund ta le të themi, mund të vini një emër çfarë do dëshironi. Mjafton që për bërësit janë këto që janë në tabelë: 100 gram susam, 200 gram proshut e tymosur, 200 gram djaf kaçkavall, 250 gram gjiz, 2 karrota, një tufë majdanos dhe piper i zi.
Këto janë përbërësit, receta e dytë, sigurisht të dyja recetat, ne e dini tashmë, e dini destinacionin ku mund t'i merrni, ku mund t'i lexoni, ku mund të mësoni më shumë rreth këtyre recetave, është balkanweb.com që vjen si gjithmonë në ndim të gjithë qytetarëve me informacionet që përcillen aty, është portali më i njohur në vend për shpejtësinë e informacionit dhe cilësinë e tyre. Në rubrikën gatimi aty ndodhen recetat e zonjës Vjollca, hidhen dhe me video, ju mund të na gjeni edhe në Facebook Villa 24, aty marrim dhe sugjerimet tuaja. Gjithashtu dhe në YouTube, pra jemi kudo me ju për të përcjell gjërat bukura. Ashtu siç po përcjell zonja Vjollca këtë recetë, po në këtë moment kaq. Atëherë, shumë e bukur, mbi zotëron ngjyra e verdhë që është ngjyra e vjeshtës. I man bajaldit që bëjmë ne, zakonisht, ashtu siç bëjmë një turli që nuk duhet ketë shumë lëng. E njëjta gjë është edhe me keni lëng sa për ta shijuar diçka të lëngshme, ta ngjyrë, po për ta ngjyrë, por edhe është në sasinë e dur, se ne e thamë që nuk do jetë gjell shumë e lëngshme apo në formën e supës, po do jetë në këtë formë. Bashkë me këto topthat e bukur dhe të shishëm, për një rast të veçantë ja vlen me nga një shkop sigadent sipër dhe patjetër. Çfarë do të hani? Si gjithmonë në fund do ta përfundojmë uni dash gjitha informacionet që dueshim për anvisat tona. U i fap nuk i ndahet tryezës tonë dhe ne jemi shumë të kënaqur që kemi arritur të sfidojmë ato thirrjet që bëhen për të konsumuar sa më shumë ujë, të paktën deri në 2 litra, por dimër ver kjo nuk ndryshon. Mjafton që ne të mbajmë trupin në formë edhe të hidratuar. Zonja Vjollca këtë e ka mësuar më shpesh akoma sepse e bëjmë çdo ditë në emision, do s'do ta konsumosh një bidon të tij. Më kanë futur mua këto të rinjt në linj tani. Duhet të pish ujë para se të ushqemi. Në fakt ke shumë të drejtë. Unë jam sikur në deveve nuk pish ujë. Pikërisht. Jemi me personin e duhur për të dhënë këtë mesazh të duhur. Do të shkëputemi. Ka publicitet tani, por Villa 24 vazhdon. Bashkë do ja vjet të takojmë nesër në orën 9. Patjetër. Me shumë kuriozitet për të mësuar dy receta të tjera, ndërsa ne do të shkëputemi së bashku, por do takohemi në një nga dyqanet më prestigjioze në kryeqytet, diku afër bllokut te Vesa Center në katë parë, është dyqani Liu Xho. Unë do të shkoj me dy miq të mirë për të veshur bukur dhe për të mësuar se si ne mund të sjellim feminilitetin dhe si mund të sjellim elegancën e mashkullit në kryeqytet. Pas pak. Miropafshim.